Përshëndetje, unë jam Trina dhe vjoj studimet në vitin e dytë në departamentin e sociologjisë. Me anë të kësaj videoje, kisha dashur të mendoj për shtypjet e mia për gjatë vizitës së shtëpisë shkollë së hertecëve në kuadrë të projektit ReSpace, në cilën ka qenë kënaqësia ime me marrë pjesë. E gjithë eksperienca ka qenë goxha dinamike dhe po ashtu vetësuese, për shkak se për mua ka ridefinu pozicionin nga të pasiv në atë aktiv, një pozicion shumë klasik që ne si gjenerat më e re e përjetojmë përgjatë rëfimeve dhe narrativave të cilat i dëgjojmë nga prindrit ose nga të moshuarit, ku vazhdimisht ekspozohemi nda informatave, për nuk është që kemi një ndëlidhje dhe një ndërveprim direkt. Kurse këtë e kemi përjetu tema ose përgjatë kësaj vizite dhe përgjatë këti angazhime, sepse në ndërveprim me hapsirën fizike të shtëpis, kur kemi shku atje, ka qenë interesante se si ne jemi nxit edhe mentalisht për me imaginu atmosferën e cila ka buru në ato dhoma të mësimit. Plus asaj që kemi pas edhe rëfime të një pasnjëshme, të cilat jashtëzakonisht na kanë ndiku që me kuptu se si ka mujtë me qenë një ditë shkolle në një shtëpi afro 14 dhomshe, që për mu në shikim të parë ishte shumë e madhe dhe më la një përshtypje shumë interesante se si njerëzit në atë kohë kam pas një komoditet ekonomik edhe një vullnet, po ashtu edhe mbi të gjitha për me shërby si shkollë, edhe duke si kurse shtëpia realisht ishte ndërtume, brumi saj ishte për me qenë një shkollë prej së vërteti. Vetëse kishte të ngërthym hapsira totalisht shtëpiake, si që ishte banjo ja ose gjërat e tjera. Por që hapsira fizike e shtëpis shkollë së hertecve, edhe pse ishte shumë e pluhurosër, edhe pse ishte me plot rënoja, të jepte një përshtypje shumë interesante të atmosferës së klasës pri momentit kur e pash tabelen që shkruan të histori dhe kongresi manastirit, bankat e pluhurosëra, mandi dhe dhoma me mbath të cilat ishin të vënume dhe cilat shiheshen. Po njëkësisht, mandej hapsira shërbeu dhe si një loj muzeu, duke pas edhe informacionet të cilat ndonë se ishin vetëm në gjuhën Shqipe dhe nuk ishin të qasshme në gjuhën Angleze, e vërtetonin atë që ka unë në vrejta në fillim të hyrës në shtëpi shkollë, që ishte një tabel e pluhërosur mu në fillim të hyrës në shtëpi, që përmbante informacione historike dhe teorike për shtëpin shkollë. Por që fliste figurativisht për një mungesë të një kujdesi më intenziv që do duhej të ishte për shtëpin shkollë dhe për hapsiren që shtëpia shkollë ofronte. Në ditën e parë ne kemi pas mundësi edhe me qenë ofër një rëfimi shumë mbreslënës të zonjës Azemine, që na ka tregu se si ajo ka shërby si vajzë duke qenë shënjuse e përfundimit të orëve mësimore me anë të zilës, ose duke i ndihmu prindrit të saj, edhe për një moment më duke si kurse ajo për përsëris të detyre në saj fisnike në momentin kër ajo naftoj në odën e ndërtume prej familjes, edhe ishte një loj paralelizmi shpejt ashtu e cili mu kriju në moment. Kurse në ditën e dytë, kemi kalu prej një këndi romantik në shta edhe një këndi pak ma afektiv të zilën e përjetum në një këndi shumë kritik, sepse kemi kalu në ushtrimin edhe në praktikimin e disa aftësive, jo vetëm digitale, për edhe të syrit sociologjik e antropologjik, i cili ka qenë shumë bindës për nevojën se si shkrepjet fotografike apo video incizime cilat mund të kryen prej artistëve dhe profesionistëve nuk janë të bolsh me realisht për me ndihmu që hapsira shtëpi shkollë, por edhe krit hapsirat e tjera cilat kanë histori mbrapa tyne, me qenë transmitushme sa duhet dhe si duhet për tek publiku dhe ju vetëm për një publik të caktumi cili ka qenë prezent dhe dëshmitar dhe ka jetu atë nxarje, për edhe për njerëzit cilët nuk kanë as pak lidhje dhe cilët janë të interesum për hapsiren. Prandaj, realisht, shkolla shtëpi e hertësve për mu është një hapsirë shumë e rëndësishme dhe ju vetëm një vend dhe ju vetëm një vend që i ka shërby një funksioni elementuar si që mundet me qenë vendbanimi apo
aspekti I imbojtjes së njerëzve në për klas, po është një hapësirë e cila ka prodhu dinamik të vazhdueshme përgjatë funksionimit të saj dhe sot e prodhon një farë dinamike tjetër e cila kërkon një qasje dhe shumë të mirë për janë son, ju vetëm si qytetar për dhe si institucione. Kështu që po e përmbylli këtë video me këto fjallë, duke falendru jashtëzakonisht shumë profesoresha Linda dhe Nita për gjithë mbështetjen edhe për gjithë rëfimet edhe shansin që na kanë dhënë për me qenë pjesë e këtij projekti, që shpresoj që muzeu virtual për cilën kemi punuar dhe kemi hapur një kontribut sa të vogël, ka me qenë një element shumë I rëndësishëm që kam I shërbi gjeneratave të tjera, cilat nuk kanë as pak informacione, shpresoj që kësi gjenerata, si kurse unë, të mësket më, që të kenë sa më shumë informacione pra për shtëpinë e hertëcve. Faleminderit shumë.